Banorët e rrugës Makes në Livadhe, këtë të djel protestuan për mungesën e rrugës, kanalizimeve dhe ujë të pishëm. 20 banesa prej 2 të që janë harruar nga pushtetit qëndror dhe lokal. Ata kërkojnë zjidhje nga anë e bashkit shkoder, që së paku u kanalizimeve të ndërhyjnë në 800 meter të bacione që janë pënges për të mos më rritur uje në rubinetat të shtëpive. Kanalizime s'ka, rrugë, kanalizime, ujnat zezat, borda, bosh njënë, Po këtu a me t'kap kolera, jo, jo s'munje, kolera me t'kap. E ka në shtërinjë, të pëthë një qiez me i publike me shku të tonë lëgje a mushë atje në rrugë atje. Asa ta se kanë përrua, asë tonë lëgje se kanë përrua i qiez me publika, asë kur isen. Vetëm 2 km nga qendra qytetit, prej 20 vitesh në këtë rrug, asë në këtë lëgje nuk është bërë asë një investim, asë nga bashkia shkoder, as nga prefektura, asë nga shteti. Ne nuk kemi uj të pishëm. Nuk kemi kanalizime. Drejtoria Bordit Kullimit nuk interesohet se qëfar ndollë në këtë lagje që e vujem shumë pasojat e përmbytjeve. Fëmijët tanë nuk mund të levizin lirëshëm për të shkuar në shkollë si bashkëmoshatarët e tyre. Andaj i bëjë thirje në emër të këti komuniteti kryetare së bashkisë Shkodër Zonjë Zvoltan Ademi, që të bashkërendoj punën me institucionet tjera për rehabilitimin e kësaj rrugët të pakten për të ashtru me zhavor dhe për të sistemu këto kanalizime, është era e pa nga që nuk ka ku shkojnë këto ujra dhe rruga është në nivel 20 cm uj. Për 800 m tub nga kalën pa uj të pishëm dhe ne detyromi të ablejmë për ditë, sepse këtu nuk pihet, këtu nuk ka uj, nuk ka uj sjelës. Edhe pleva që vimë gjithë në tymra me e shpis, e u ka në thonë, e s'merë shvesht për të gëjmë veç, të kujt në zanë majmë, më jashtë në kurë. Vigil veç të marë një sasi del për i trumet. Si kur të mos mjaftonin këto mungesa, shtëpit kanë të rrethuar nga ujre të zeza dhe të bardha, nër vita, as nuk është kujtuar që të pyes këta qytetar për nevojet apo problemet që i shëqërojnë. vetëm 2 km larkë qëndrës të qytetet, sot e mbetet pa uj, pa kanalizime, Pa rrugë e pa ndryqim, protesta radhës të nëmbanurët e ksezona do të jetë për para bëshkit shkoder për të kërkuar investimet më minimalet e jetesës.